Mirë dita mi të mitë YouTube-it. Sot për prezentoj një model tjetër në formën e një luleje të punuar me punë të relief dhe punuar me nga dy hudhje mbushjet. Kurse këteja është të punuar mbushja e drejtë. Unë e kam provuar me dy fije. Kjo është një fije me e hollë. Numër 12. Kjo është e pambuk, është pak me e trashë. Mua që të duja më pëlqen domethënë dhe holla dhe trasha. Tani do t'ju shpjegoj se si është bërë ky modeli. Megjithatë ato ky modeli do t'i çik vëmendje, sepse është çiksi e ngatrushme kur vjen këtu në anë. Tani do bëjmë 3 mbushje në një vend. Do bëjmë të mbushjen këtu në anë sore. Të punuarem me 2 lak. 1 2 dhe 1, 3. Ja. Tash do bëjmë një zinxhir, do numrojmë 5 zinxhir këtu dhe do ta kapim tek e 6-ta pa lak. Një zinxhir prap, do marrim 2 lak dhe prap do ta kapim tek e 6-ta. Edhe këtu do bëjmë 2 herë nga 3 mbushje të futura në një vend. 2 3 2 zinxhir 1 2 3 1 zinxhir 5 zinxhir do ta kapim tek e 6-ta pa lak. 1 zinxhir do marrim 2 lak dhe prap tek e 6-ta do ta kapim. Edhe këtu do bëjmë 2 herë nga 3 mbushje. 1 2 3 2 zinxhir prap edhe 3 mbushje. 2 dhe 1, 3. Ja. Tani do bëjmë dhe këtë mbushje këtu në anë. 1 zinxhir kapje pa lak, 1 zinxhir prap, 2 lak, dhe prap, mbushje. Do bëjmë 3 mbushje me lak, me 2 hedhje. 3. Do bëjmë dhe një 4, e cila përdoret për të mbajtur drejtimin e modelit, ansorja. Tashti, 1 zinxhir, 1 mbushje pa lak, 4 zinxhir, 1, 2, 3, 4, do marrim 2 lak, dhe do punojmë punimin relief. 1, unë e kam shpjeguar edhe në video të tjera që punimi relief punohet duke futur grepin nga poshtë mbushjes dhe duke nxjerrur nga lart. 1 2 3 I nxjerrim të gjitha për njëherë. Bëjmë lidhjen. Do bëjmë pa 5 zinxhir, 1, 2, 3, 4, 5. Do ta kapim këtu te kjo mbushja në mes. Do bëjmë prap zinxhir, 4, 5. Do marrim 2 lak. Do punojmë punimi relief. Edhe këtu
për të formuar dulja. Majmë 6 mbushje, gjysmën të një lule dhe gjysmën të lulja tjetër. Këtë dhe kjo, trekëm që këtu. Pezinjir, 1, 2, 3, 4, 5. Dhe me thonë, si që bëm këtë, bëm dhe këtë. Tashti, erdhëm këtu të fundi, u bëm 3 piramida, tashti du bëm fare, do bëjmë 4 zinjir, dhe do të kapim këtu. Ja, ku është kjo vrima? Palak. 1 zinxhir. Prap 1 mbushje këtu. Palak. Që kjo të vi kështu drejt. Tashti, do marrim 2 lak. Dhe këtu ku janë bashkuar këto mbushjet, do fusim grepin dhe do bëjmë mbushjet, 2 mbushje me nga 2 treshe, 2 herë nga 2 treshe. Do të thotë vepruam në rrjeshtin e parë. Do vazhdoj te rrjeshti i tretë. Pastaj rrjeshti i katërt, do bëj si rrjeshti i dytë. Tash një palak e do kapet te kjo si fjongo këtu. Palak. Një zinxhir prap, kapi me 2 hedhje, e do futet te ky bashkimi këtu, ku janë bashkuar piramidat. Do bëjmë 2 herë nga 3 mbushje. 2 herë nga 3 mbushje që del. Dalin këto këtu, 1, 2, 3. Tre zinxhir. Dhe bëjmë 3 mbushje. Me nga 2 lak. Bëhet me 2 lak kjo modeli, sepse është punë të relieve dhe bëhet me 2 lak. Një, zinxhir, do ta kapim prapë këtu. Një zinxhir, 2 lak, prapë të bashkimi, kërën bashkuar të kjo pika. Edhe këtu do bëjmë 2 herë nga 3. Mbushje. 2, edhe 1, 3. 3 zinxhir, 3 mbushje prapë këtu. Tashi, 1 zinxhir dhe këtu do të kemi kujdes kur ta kapim. 1 zinxhir do kapet këtu. Palak. Që të na vi drejt. Tani, bëjmë 1 zinxhir. Një mbushje palak dhe do bëjmë punë të relief që të na dalë modeli. Do bëjmë 4 zinxhir, 1, 2, 3, 4. 2 lak. E fusim nga poshtë dhe e nxjerrim nga lart. Nuk i nxjerrim komplet këto. Për të treguar domosdoshmë se si bëhet mbledhja e mbushjeve. Ja. 3. I nxjerrim këtu. Bëjmë 5 zinxhir. E kapim këtu në mes. Do më kapet këtu. Midisin e këtyre dy mbushjeve. Këtu. Tani bëjmë pak 5 zinxhir. Bëjmë prapë punë të relief. Tre.
3 mbushje të tjera prap, gjithsej 6 mbushje. Dhe një 6. I nxjerrim të gjitha për një herë, i lidhim. 1, 2, 3, 4, 5 zinxhir prap, e kapim këtu në mes. 1, 2, 3, 4, 5 zinxhir, kapim prap, bëjmë punim e relief, në 2 mbushje, me 2 hedhje, gjithmonë me 2 hedhje, edhe 3 të tjera këtu, dhënë gjithse 6 mbushje. Janë 3 në një anë, 3 në një anë. Një bashkim. 5 zinxhir, prap, e fusim këtu në mes, 5 zinxhir, 2 lak, dhe punim relief. 3 mbushje, marim lak, dhe tani, dhe ta fusim këta, dhe ta fusim këtu. Për aftë kjo ka rëndësi, sepse duhet të mbahet drejtimi. Ja, kjo është modeli, lulja. E pa, ja dhe këtu si ka rëndë drejtë, se ka rëndësi shumë kjo në ansore këtu. Dhe pasaj fillon lulja e dytë. Dhe këto vinë diagonal. Do më kanë arë 1, 2, 3. Pasa do vinë 1, 2. Pasa vinë prap 3. Si që e këtu 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3 prap. Kjo ishe dhe video për sot. Unë ju falenderoj që ndihni kanalin tim dhe mirë dëgjofshim në video të tjera.